pas fitores së ekipit të parë të Vllaznis ndaj Berde Bluve të Tiranës. Një tjetër ekip i klubit Kuqe Blu ka arritur të fitojë ndaj kryeqytetasve. Bëhet fjalë për ekipin B të Vllaznis të drejtuar nga trajneri Ervis Kraja, që ka fituar ndaj Tirana B me rezultatin e pastër 3-0 në ndeshjen e radhës për kampionat. Takimi i luajtur në fushën sportive Reshit Rusi është pritur me interes dhe kjo është demonstruar edhe në fushën e lojës nga Kuqe Blut. Në pjesën e parë ka qenë Arsit Kruja i që do zhbllokonte rezultatin 2 minuta para përfundimit të saj. Kruja la dhe asistin në golin e dytë dhe të fitores për ekipin e parë të Vllaznis ndaj ekipit të parë të Tiranës në kategorinë superiore. Ky gol i Krujës i ka dhënë qetësinë vendasve, të cilët në pjesën e dytë do të administronin gjithçka. Vllaznia B shënon edhe golin e dytë, këtë herë të shënuar nga Arsen Hajdari në minutën e 65. Ky avantazh erdhi duke u konsoliduar. Rezultati përfundimtar i këtij takimi do të mbyllej me golin e Arlind Kalas, duke bërë që Vllaznia B ta fitojë këtë ndeshje me rezultatin e pastër 3-0. Me këtë fitore, Kuqe Blut vazhdojnë të mbajnë vendin e dytë në renditje me 40 pikë, e shkëputur me 4 pikë nga Vora e vendit të tretë, që në fakt ka zhvilluar edhe një ndeshje më shumë. Objektivi i ekipit Shkodran është mbajtja e vendit të dytë, që e çon atë direkt në play-off, duke shpresuar më pas për të dalë në kategorinë e parë. Shkodranët i kanë të gjitha mundësitë ndaj po përpiqen që të realizojnë objektivin e tyre. Vllaznia B në këtë ndeshje aktivizoi lojtarët e ekipit të parë si Kruja, Kalaja, Hajdari, Gurishta apo Leduca, duke arritur që të fitojë pa probleme ndaj ekipit të Tirana B.